أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Besimtar të shumë musliman ju drejtuan këtë të premtë të xhamisë së re të qytetit për faljen e xhumas që vlerësohet nga besimtarët musliman si detyrim për para Zotit. Sipas besimit musliman, dita e së premtes, ose e thënë ndryshe dita e xhumas, cilësohet si dita më e mirë e javës. Madje kjo ditë për besimtarët cilësohet si një fest bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falen mëkatet. Dita e xhumas, ashtu sikurse çdo moment i rëndësishëm i besimeve fetare, i orienton besimtarët drejt solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë. Në këtë të premte u fol për kulturën, edukatën islame dhe mirësjelljen, ku pjesë e kulturës dhe edukatës islame është sinqeriteti me veten dhe shoqërinë. Krijuesi ynë në Kur'anin famlart ka thënë: "Kur të dëgjoni thirrjen e ezanit, drejtoni në faltore për të kujtuar Zotin, dhe pasi të keni kryer ritin e faljes, shpërndauni të qetë në punët tuaja."